Në qytetin e Shkupit me transportin publik përsëri rikthehet kaosi dhe qytetarët e shumtë vazhdojnë të presin në stacionet të autobusit, e që në vend të autobusit e kanë zëvendësuar me taksi apo veturat e tyre private për të kryer obligimet e tyre. Transportuesit privat nga dita e sotme do të vozisin me orar të reduktuar dhe atë vetëm nga ora 17. Qytetarë shprehen të shqetësuar për gjendjen e transportit publik në kryeqytet. Thonë se rëmuja e vërtet ishte në mëngjes, kur nxënësit të punësuarit dhe të moshuarit priten gjatë për autobus dhe më pas u nisën me taksi për të shkuar në destinacionet e tyre. Sot sheri komunikacisht më skete me autobusa s'ka jesin shkollat nxënësit së më rinë shkollë. Qëta, duhet autobusat kete redo. Të të kazi dhe s'ka shtetë. Qa jo? Shtetë s'kimi. Emi nema e veglesh që kemi skoro po, asat nema autobus. Që këmet, që vidi me koga që dojde. Këtë trebi da se reshi ova, nema i koga im tek një zastanat, koga po a janë. Ja ne možem da shvatëm që država sme. Autobusive do të sëna su sati ki nima, odredin një lini su sati se čekat, posebno 19-ka, 24-ka znaje, 40 minuti da se čeka. Pa treba se reshi, ali naša vlast градоначалници се само обеќата ништо не остварува. Градски сообраќај е катастрофа. Vendimi i transportuesve privat vjen pasi Këshilli i Qytetit të Shkupit gjatë ditës së djeshme nuk e ka vendosur në rend të ditës propozimin për rritje të pagesës për kilometër. Sipas tyre pagesa për kilometër që kanë tani është shumë e ulët dhe nuk mund të mbulojnë shpenzimet. Nga Qyteti i Shkupit dje akuzuan VMRO-DPMNE-n për çështjen e autobuseve.